tim në shumë raste që kam dalë në publik, por edhe në shumë raste që kam qenë me ju, shpesh në gjykatë jam bërë edhe unë pothuajse si ju korrespondent në për gjykata, janë sulme tërësisht politike, nuk pati asnjë fakt provë të re, pati vetëm një devim të çështjes nga dënimi për trafik ndërkombëtar droga i vllajit të ish-ministrit të Brendshëm Fatmir Xhafaj drejt një gjasme pretence ku prokuroria në këtë rast bëhet pjesë me lumin, por pa diskutim që asnjë intrigë, pa besi, tradhi nuk ja del që ta mposh dot të drejtën dhe të vërtetën. E sigurt është që sot shqiptarët kanë një person të dënuar me 7 vite 4 muaj burg që po kryen dënimin, ish ministrin vllajin e vet të larguar nga detyra dhe pa diskutim një demaskim të një prokurorie politike e cila lexoi fikse atë që tha kryeministri ditën kur doli burgjimi dhe pa diskutim të gjitha ato që ka thënë avokati i Xhafajt. Edhe sot pala e përfaqësuar apo që përfaqëson dhe Xhafajt kishte të njëjtin qëndrim me prokurorinë, nuk i hoqi asnjë presje. Në komunikime të mtejshme, pa diskutim që do të rikthehem për çdo akt që ka cituar prokuroria politike, duke mos marr asnjë provë parasysh nga ato që kemi paraqitur, jo vetëm për të çuar para përgjegjësisë penale për trafik ndërkombëtare Agron Xhafajt, jo vetëm për të çuar për shpërdorim detyre për lehtësimin e trafikut drogës Fatmir Xhafajt, por pa diskutim për të arrestuar dhe prokurorët e çështjes, të dy të larguar nga vettingu, prokurorët e parë që janë marrë me këtë çështje, si Gend Osmani, si Përparim Kulluri, këta dy që janë sot do të shihni dhe vettingun apo të dhënat që do të bëjmë publike, por edhe vettingun tjetër. Duhet të them që kjo nuk është pjesë apo nuk është drejtësia e re, janë prokurorët e drejtësisë vjetër të përfshirë në lumin dhe në batakun e korrupsionit, pa diskutim që në fund të ditës do të fitojë e mira dhe e drejta dhe do të shihni që e vërteta është ajo që ne kemi publikuar dhe që janë marrë tani më të gjitha vendimet e domosdoshme dhe të duhura publike. Fund seancës u kërkua dënimi juaj. Çfarë do të presim për të parë në fund ditës? Pa diskutim, sot nuk u deklarua apo nuk u kërkua dënimi im. Dënimi prezumimi i pafajësisë ekziston, por u kërkua dënimi juaj. Dënimi im është kërkuar që në momentin që un kam bërë publike, jo vetëm këtë rast, por edhe shumë raste të tjera. Pa diskutim që askush nuk doja dal dot as të më poshtë, as të më friksoj, dhe pa diskutim që jo të më izoloj apo të kërkoj në një apo të arrij në një konkluzion i cili nuk bazohet mbi prova, por mbi dëshirat personale të përfaqësuesve të Partisë Socialiste, Ramës, Xhafajt, Ballët apo kujdo tjetër. Kështu që faleminderit dhe do shihemi në komunikim të tjerë.